e këmbë i marrosur pas konkurentes, Bajo surprizon Aden me një darkë romantike. Bajo nuk ndalet të na surprizuari, pas buqetës gjigante me trëndafila të kuq, arushin, Bajo e ka surprizuar Aden me një darkë shumë romantike. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Ai kishte zgjedhur të shtronte rrugën me petale trëndafilash dhe qëri. Ai vuri veten në shërbimin e saj, duke treguar dhe vlerësimin maksimal ndaj Adës. Ky takim ka shkaktuar shumë debate në studio pasi vajzat mendojnë se ai po i bën gjitha këto gjeste për t'i rënë në sy vajzave të tjera.